U takuam përsëri së bashku. Në fakt, jemi në një temë shumë interesante, që shpeshherë kur e përmendim për herë të parë Marksin, shqiptarët ndihen pak të revoltuar, ndihen pak të çuditur se si kjo temë mund të zhvillohet përsëri. Por unë siguroj të dashur nxënës që për të qenë të fortë në argument ndaj një teorie, ndaj një koncepti, ndaj një filozofi, duhet në fakt ta njohim mirë atë. Për dijenin tuaj, filozofia marksiste nuk është një filozofi që nuk studiohet në botë, studiohet shumë madje, si në Europën perëndimore, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Marksi përfaqëson një nga ata ideator me formim ekonomik, filozof, që ka dhënë koncepte shumë të rëndësishme për zhvillimin e shoqërisë. Ndoshta gabimi i shumë vendeve pas luftës së dytë botërore ishte zbatimi i filozofisë dhe teorisë materialiste të Marksit në kushtet e vendeve të tyre që ishin ndoshta jo gati për ta zbatuar këtë teori. Marksi, si shumë mendimtarë të tjerë në filozofi, krijoi idealin e së ardhmes së kësaj shoqërie, një ideal ku shoqëria do të ndihej e realizuar, do të ndihej pozitive, do të ndihej një shoqëri utopike dhe shumë e bukur pa shfrytëzim dhe pa diferenca ekonomike midis njerëzve. Unë do t'ju shpjegoj shkurtimisht temën e parë që ka lidhje me materializmin, si e koncepton Marksi historinë, ku bazohet ai. Jemi përsëri në Gjermani. Marksi, ashtu si kurse shumë filozof të tjerë Gjerman, ka dhe një kontribut të shquar në kuptimin materialist të botës, sepse i ka takuar kraut materialist dhe e ka pasyruar shoqërinë njerëzore në këtë mënyrë. Filozofia e tij mbështetet në zbulimet e mëdha, sidomos në tre baza shtylla të filozofisë së Marksit, që ishte teoria e Darwinit e para. Marksi zbuloi dhe kuptoi që bota është në evolucion dhe ndryshim të pandërprerë. Dhe shumë nga ju, me sa kam kuptuar unë në shkollë, jeni me teorinë e Marksit dhe kuptimin pozitiv të filozofisë së tij dhe të filozofëve të tjerë, që janë naturalist, janë materialist dhe kanë kuptuar që zhvillimi i njeriu dhe shoqërisë vjen në fakt në mënyrë të natyrshme dhe materiale. Është zhvillimi ynë, është jeta, është toka, planeti, bota ku jetoj, marrëdhëniet me të tjerët, baza e krijimit të njerëzit, e idealeve të tij, e logjikës dhe arsyes së tij. Bazohet në filozofinë e Hegelit dhe pëlqen shumë konceptin e dialektikës hegeliane. Iden që ne e përmendëm së bashku që bota është në zhvillim, në ndryshim të pandërprerë dhe këtë Marksi e shfrytëzoi në shumë komente të idealit të së ardhmes së shoqërisë. Sigurisht, koncepti materialist i tij që bota vjen dhe njeriu vjen si rezultat i aktivitetit të tij real, i marrëdhënieve të tij me natyrën, i veprimit të tij në natyrë, vjen nga Ludwig Feuerbach, një filozof tjetër gjerman, të cilin Marksi e adhuronte shumë dhe mbështet shumë në libra dhe në teorinë e tij materialiste të krijimit të njeriu. Librat e Marksit kryesisht, ajo që unë dua të ndaj me ju sot në fakt më tepër është që botimet e tij janë të jashtëzakonshme. Marksi ka botuar një vepër shumë voluminoze të quajtur Kapitali, e cila zhvillohet në degën e ekonomist. Marksi ka qenë ekonomist, ka studiuar shumë marrëdhëniet kapitaliste në prodhim në gjithë territorin e Gjermanisë dhe kjo vepër Kapitali përbohet nga një numër i madh vëllimesh dhe librash brenda çdo vëllimi. Fillon me vëllimin e parë, libri i parë, i dytë, i tretë, pastaj vazhdon vëllimi i dytë, pra një vepër kolosale e vlerësuar në mënyrë maksimale nga të gjithë filozofët dhe ekonomistët. Kuptohet që këto libra sot ekzistojnë, ato studiohen në degën e shkencave politike, por ndoshta edhe në degën e filozofisë në mënyrë më specifike, sepse të lexosh këto vepra do thotë të kuptosh ekonominë e zhvillimit shoqërisë, marrëdhëniet që lindin midis njerëzve brenda një shoqërie në një nivel të caktuar të zhvillimit të mënyrës së prodhimit dhe si është zhvilluar shoqëria njerëzore, si është krijuar familja dhe pastaj që ajo quan të shenjtë, sepse vetë shoqëria krijohet mbi bazën e qelizës së saj, që është familja. Në filozofinë e Marksit, unë do t'jepja disa vlerësime të tij. Për te i materializmit dhe dialektikës e Hegelit, Karl Marx ka vlerësuar shumë imperativin kategorik të Kantit, pjesën e zhvillimit moral të njerëzve në shoqëri dhe të raporteve që njerëzit kanë me njëri tjetrin. Ai flet për një emancipim shoqëror që bazohet në zhvillimin e shkencave. Shoqëria kapitaliste krijon në analizën e vet njëri të dhunuar përmes shfrytëzimit kapitalist, të cilin Marksi nuk mund ta pranojë dhe mbi të gjitha ai krijon një lloj sistemi, të cilin përpiqet ta ndryshojë në një mënyrë të veçantë. Po si
analizon Marksi këtë lloj kuptimit shoqërisë. Ai analizoi mënyrën e organizimit të shoqërisë në kapitalizëm dhe sidomos u përqendrua tek fabrikat e endësve në Gjermani. Një pjesë e madhe e këtyre fabrikave që ishte pikërisht kalimi në prodhimin e madh industrial, për Marksin u bën objekte ku ai studioi si punonin punëtorët, çfarë realizonin, si e kuptonin ata prodhimin dhe çfarë ndodhte realisht në aktivitetin e tyre. Pse punëtorët jetonin atë gjendje dhe pse shfrytëzoheshin aq shumë? Në fakt, ky studim ekonomik bëri që Marks të dallonte nga gjithë mendimtarët e tjerë për të kuptuar që kjo shoqëri bazohej në shfrytëzim, kontraste dhe diferenca të mëdha ekonomike. Ishin kapitalistët në formën më të egër të tij, kapitalizmi pretendonte në njërën anë kapitalistët që kishin fabrikat, që kishin mjetet e prodhimit dhe në anën tjetër ishin punëtorët që shtypeshin dhe shfrytëzoheshin në mënyrë maksimale në këtë sistem ekonomik. Po a mund të ndryshonte ky sistem? Sigurisht Marksi flet për një sistem ekonomik të bazuar në pronën private, si e keqja më e madhe. Ata që ishin kapitalistë zotëronin të gjitha fabrikat, i shfrytëzonin punëtorët që punonin 12 orë në ditë. Dhe në këtë shfrytëzim, Marksi pretendon që ndryshimi të ishte dialektik, vetë punëtorët duhet të ngriheshin kundër dhunës dhe shfrytëzimit kapitalistë, sepse kjo dhunë dhe ky shfrytëzim nuk mund të hiqej automatikisht me dëshirën e atyre kapitalistëve që kishin nevojë çdo ditë e më shumë vetëm për fitim, pa menduar sa shfrytëzohet punëtori, sa punon, si paguhet dhe sa pushon gjatë punës. Kushte të cilat, ju e dini shumë mirë, edhe para Marksit janë përcaktuar në lëvizjen sindikaliste, në formën kryesore të cilën Marksi e vlerëson si një mënyrë shumë e mirë për të shkuar drejt zhvillimit dhe ndryshimit. Punëtori s'ka asgjë, punëtori ka vetëm pranga të cilat duhet t'i çliroj, t'i prish, t'i shkatroj, thot Marksi, në emër të një shoqërie të re, ku ai do jetë zot i fabrikave, zot i asaj pasurie që sot e kanë në dorë disa njerëz që shfrytëzojnë. Theja për Marksin është ajo që i vë njerëzit në gjumë, që vë në gjumë ndërgjegjen, dialektikën, logjikën, arsyen e tyre. Theja ka synuar historikisht, thot Marksi, mos i bëj njerëzit të luftojnë për të drejtat e tyre, për të ardhmen e tyre. Prandaj ai mendon që besimi fetar e pengon iniciativën e lirë, arsyen dhe racionalitetin e njerëzve. Në kapitalizëm, feja mbështet shtresat e pasura, thoshte Marksi, dhe dhunon shtresat e varfra. I delegon atyre durimin ndaj një shfrytëzimi ekstrem të vuajtjeve, të shfrytëzimit, të pagave të ulta, të jetës, mënyrës jetesës jo komode, me idenë që në këtë botë gjërat këshyja ndarë. Marksi në mënyrë shumë të egër flet për shkatrimin e institucionit të fesë, të besimit fetar dhe flet në emër të një koncepti ateist për botën dhe fakti që ndryshimi kësaj bote është në duar të vetë atyre njerëzve që sot shfrytëzohen dhe qëndrojnë në prangat e sistemit të egër kapitalist. Faleminderit për vëmendjen. Mos harroni të më dëgjoni orën tjetër të filozofisë. Marksi shpjegon mekanizmin si shfrytëzohen punëtorët. Faleminderit.